Mitin e drejtimit të komisariateve nga burrat e theu vite më para Nila Popa, e para grua që u emërua shefe komisariati në Librazhd në 2015 vetëm një vit në detyrë. Vite më vonë, kur policia shtetit është në nethet e garës në të gjitha nivele drejtuese, nëndë gra kanë shfaqur interes për pozicionin e shefes së komisariatit në pakic në mesin e 290 emrave të cilët garojnë për drejtimin e 28 komisariateve në të 12 drejtorit e policisë në qarqe. Në garën e nëndë grave janë dy ish zëdhënse, Alda Prela e policisë Lezhës, aktualisht shefe e kartotekës kriminali në policinë e Lezhës, dhe Edion Adano, ish zëdhënse e policisë Tiranës, shefe e krimeve në komisariati nr. 6. Mëtej, lista e grave konkurente për shefe komisariati vijon, Amarilda Shabani, Enerjeta Alijaj, Ermonela Matuka, Geralda Mancellari, Nadire Gjinali, Nertila Meta dhe Vera Vasia. Postin drejtues nuk kanë dashur të humbasin disa shefa komisariatesh, ndërsa interes ka edhe në pozicione më të ulta, shefa krimesh dhe rendi duke përfshirë gradat nën komisar, komisar dhe kryekomisar. Procedura për zgjedhjes pritet të jetë njëjtë si ajo për drejtor qarqe, është proces që ka mbaruar pikëzimin dhe pritet që brenda javës të ndodhin emërimet me firmën e kryepolicit Ilir Proda. Të gjithë aplikantët do të nënshtrohen kontrollit nga një komision vlerësimi në bazë të performancës, etikës, edukimit të më gjerë, deri në për zgjedhjen e 48 emrave me vlerësimet më të larta.